السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm, javën e kaluar u zhvillua Gjelsa Salana, pra mbledhja vjetore e Xhamatit Musliman Ahmedia të Kanadas, dhe përfundoi duke na shpalosur një varg bekimesh të Zotit të Madhërisëm. Sado që ta falenderojmë Zotin për këtë, është pak. Është vetëm bekimi i Tij që Ai na mundson të zhvillojmë mbledhje të tilla kudo në përbot, pavarësisht nga mundësitë tona të kufizuara, dhe në përgjithësi edhe organizimet me bekimin e Zotit shkojnë shumë mirë. Ne nuk kemi profesionist apo mjeshtër në sektor të ndryshëm për këto lloje organizimesh që punojnë profesionalisht e të na japin një rezultat siç duhet. Por kemi vullnetar të rinj, fëmijë të moshuar, gra dhe vajza. Prej tyre caktohen përgjegjës dhe po prej tyre caktohen edhe vullnetar të tjerë që punojnë nën përgjegjësit. Në këto organizime nga njëherë ndodh që caktohet një përgjegjës i cili mund të jetë më pak i arsimuar dhe nën të shërbejnë vullnetar të cilët mund të jenë mjek, inxhinier ose doktor shkencash, por nuk vihet re asnjë shenjë mosbindje nga ana e tyre ndaj përgjegjësit të vet. Ky është standardi i bindjes që ka Xhamati Musliman Ahmedia. Ata jo vetëm që i binden e prorit të tyre, madje bashkëpunojnë, siç ju thash, me të gjitha mundësitë e tyre, duke përmbushur me përpikëri detyrat që u jepen. Gjatë këtyre 3 ditëve të gjelsës, sidomos, u duk që njerëzit dhe vullnetarët e kishin harruar krejtësisht botën. Të gjithë vullnetarët kishin në mendjen vetëm të shërbenin me
vetmohim të plot. Pra, kjo nuk është punë e njeriut, sepse njeriu nuk mund t'i drejtojë mendjet në një hulli në këtë mënyrë. Është vetëm Zoti i Madhërisëm që i mundson ahmedianët të shërbejnë me vetmohim dhe për ullësi të skajshme. Po të mos kishin bekim të veçantë të Zotit, këta vullnetar të rinj, të moshuar, fëmijë, gra e burra, nuk mund të punojnë me ndjenja kaq të larta. Është vetëm Zoti i Madhërisëm që i frymëzon që t'i shërbejnë mysafirëve të Mesiut premtuar alayhis salam, duke sakrifikuar çdo dëshirë dhe çdo mendim personal dhe duke synuar vetëm e vetëm pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe shërbimin ndaj mysafirëve të Mesiut të premtuar alayhis salatu wassalam. Andaj, më së pari, ne duhet jemi mirënjohës Allahut të lartësuar, i cili mundsoi xhamatit shërbëtor të tillë, të cilët pavarësisht janë shumë të arsimuar, nuk ngurojnë të pastrojnë as tualetet kur u jepet kjo detyrë. Nuk ngurojnë të punojnë në kuzhinë dhe nuk ngurojnë të shërbejnë njerëzve me ushqim e ujë. Ata bëjnë edhe detyrën e sigurisë, edhe të parkimit, dhe në këtë mënyrë shërbejnë në çdo sektor me vetmohim të plot. Siç u thash, fëmijët bëjnë detyrën e tyre me shumë qejf. Në sallën e xhelses, kur ata u shërbejnë me ujë pjesëmarrësve, me vëmendje të plot dhe pa bërë asnjë zhurmë, të ftuarit nuk mbeten pa u ndikuar nga ata. Pyesin të befasuar, si arrini të mësoni fëmijëve ndjenja kaq të larta për të shërbyer? Në këtë kohë, kur bota më shumë dëgjon për fëmijët që shkojnë në për medrese e xhami dhe marrin mësimet e xhihadit me armë, mësime për të përhapur dhunë e për të marrë jetë njerëzish, fëmijët dhe të rinjtë e xhamatit ahmedian bëjnë shërbime jetëdhënëse. Pra, të rinjt e të rejat e xhamatit punojnë për të gjalluar edhe sofra ushqimi aty ku xhamati hap edhe sofra shpirtërore. Në këtë mënyrë, ata i bashkohen xhihadit të vërtet, i cili nuk bëhet për të marrë, por për të dhënë jetë njerëzve. Këtë e shprehin pjesëmarrësit e xhelses. Natyrisht, kur shikon fëmijët e vegjël që shërbejnë me përkushtim e përgjegjësi të plot, bëhesh gati t'u japësh zemrën. Andaj, ne e falenderojmë Zotin e Madhërisëm që na mundsoi një xhamat të tillë. Nga ana tjetër, të gjithë pjesëmarrësit e xhelses gjithashtu duhet të falenderojnë vullnetarët. Pra duhet i falenderojnë këta vullnetarë. Një pjesë e madhe e vullnetarëve janë edhe ata që shërbejnë edhe para xhelses dhe edhe pas saj. Atyre nuk u interesojnë as vendet e punës dhe as shpenzimet personale që bëjnë.
Disa që më kanë takuar më thanë se e lanë punën sepse nuk u japin leje, sepse nuk u jepnin leje. Vinë në gjelsa dhe punojnë natë e ditë. Punojnë me një interesim të lartë për të bërë sa më mirë organizimin e gjelsës. Andaj, unë personalisht i falenderoj të gjithë vullnetarët, fëmijët, të rejat e të rinj, gratë dhe burrat, të cilët vullnetarisht dhanë shërbimet e tyre dhe edhe punët më të vogla i bën me përkushtim dhe përgjegjësi të madhe. Kjo puna juaj padyshim është një tablik i heshtur. Vullnetarët në dukje bëjnë punë të tyre, por për pjesëmarrësit ata bëhen fener udhëzimi. Ju zojnë shumë njerëz përmes punës së tyre. Për shembull, një jo ahmedian që kishte ardhur nga Amerika, ishte me origjinë bengale, edhe kishte ardhur me bengalet që erdhën nga Amerika. Ai quhe Shahidur Rahman, thotë se gjatë gjithë jetës ka luftuar me hoxhallarët, duke kundërshtuar islamin që ata paraqisnin. Edhe në këtë mënyrë ai mbeti larg xhamive, larg ekstremizmit. Gruaja e tij është fisnike, edhe ajo i këshilloi që të merrte pjesë në xhelsën e Xhamatit Musliman Ahmedia. Kështu që ai erdhi në xhelsa me shokët e tjerë bengale, të cilët gjithsej ishin 91 veta, dhe morën pjesë në xhelsën tonë edhe e panë me sy shërbimin e ahmedianëve, dashurinë e tyre, edhe thotë se unë duke marrë pjesë në këtë gjelse jam rikthyer islamit. Në ditën e fundit isha ulur në një karige, edhe nga që kishte shumë radhë, nuk desha të shkoja as për bukë, edhe të rija në sallën e gjelsës. Ndërkohë thot, erdhi një djalë i ri edhe më solli ushqim aty ku isha, dhe qëndroi derisa ta përfundoja ushqimin, dhe ai e pastroi tavolinën. Kjo i bëri kaq shumë përshtypje, sa që ai këtë gjë ma ka treguar gjatë takimit me mua, dhe inshallah ai së shpejti do të antarësohet në xhamat. Pra, në këtë mënyrë, gjelsa bëhet mjet tabligu, dhe një djalë i ri me virtyte të larta, me një shërbim të vogël, ja ndron mendjen njeriut. Ai djalë ndoshta as nuk dinte se ky njeri ishte ahmedian apo jo ahmedian. Ai thjesht i shërbeu me një ndjenjë të lartë. Por shërbimi i tij u bë shkak i ndryshimit të jetës së atij njeriu. Në këtë mënyrë dhanë përshtypje edhe shumë politikan edhe kanadez, të cilët vazhdimisht marrin pjesë në gjelset tona, që pranojnë shërbimet tona, por çdo vit ata thonë se kanë një përshtypje të re. Ata habiten se si gjithë këta njerëz, një numër kaq të madh, qëndrojnë për kaq shumë kohë, dhe vullnetarët po ashtu heshturazi vijojnë punët e tyre. Dap Shole është deputet i parlamentit. Ai thot se si gjithmonë edhe sot ka marrë përshtypje shumë të larta. Gjithë vullnetarët që i shoh në këtë gjelsa, jam i bindur se
kanë bërë shërbimet më të mëdha. Unë jam thot që sipas meje sot këtu kemi më shumë se 25.000 pjesëmarrës. Edhe mbarvajtja e organizimeve tregon që vullnetarët kanë punuar natë e ditë. Edhe në këtë mënyrë, pra, për këtë arsye ne duhet të jemi mirënjohës që të gjithë vullnetarëve. Ata jo vetëm që shërbejnë me vetmohim të plot ndaj mysafirëve, ata bojnë heshturazi të tabligh të fortë. Për këtë arsye, të gjithë pjesëmarrësit duhet i falenderojnë vullnetarët. Allahu u ashtoft ndjenja shërbimi këtyre vullnetarëve dhe u shpërbleft në mënyrën më të mirë. Edhe të gjithë këta i bëft që jo vetëm të japin shërbime të tilla, por edhe të shtohen në besim e bindje dhe të bëhen praktikues të denj të Islamit. Po ashtu vullnetarët e kanalit MTA. Edhe këta duhet i falenderojnë ata njerëz të cilët nuk kanë marrë dot pjesë në Gjelsa nga Kanadaja, po ashtu edhe gjithë ahmedianët e botës që e pan Gjelsen për shkak të shërbimeve të MTA-s. Shumë nga vullnetarë janë lokal, pra janë nga Kanadaja, por ishte i pranishëm një ekip edhe nga Anglia, pra nga Londra. Të gjithë këta gjatë 3 ditëve kanë punuar natë e ditë për të bërë të mundur të gjitha transmetimet live. Si që thash që si vjet, madje çdo herë kur vjen një ekip i MTA-s nga Londra, ky ekip si vjet kishte sjell një saç me vete për transmetimin live. Kjo hyri shumë në punë, kjo pra na ndihmoi shumë, sepse nëse e merrnim me qira siç kemi marrë herët e tjera, ne detyrohemi të japim pagesë shtesë nëse kalojmë kohën. Edhe në këtë mënyrë, pra, ne kemi kursyer afërsisht $15,000. Kështu që antarët e xhamatit e kanë për detyrë të falenderojnë vullnetarët e çdo sektori. Po ashtu edhe vullnetarët duhet të jenë mirënjohës Zotit të Madhërisëm, i cili u amundsoi shërbimin. Allahu thot, kur të jeni mirënjohës, unë do t'ju ashtoj aftësitë dhe forcat, dhe do t'ju jap edhe bekime të tjera. Allahu thot, le azidannakum, unë do t'ju jap patjetër më shumë, edhe Zoti nuk ka lënë në një kufizim. Kur ai fillon të jap, ai e pa kufi. Kështu që detyra e besimtarëve është që ata të falenderojnë Zotin pas çdo suksesi, ta falenderojnë atë për çdo të mirë, dhe aty ku shohin mangësi dhe dobësi të veta, ti kërkojnë mëshirë dhe falje atij, sepse në organizime të mëdha patjetër që dalin edhe mangësi. Megjithatë, mysafirët na i anashkaluan mangësitë, edhe në përgjithësi kanë lëvduar Gjelsen, edhe për këtë vullnetarët duhet të falenderojnë mysafirët, edhe tanët edhe të tjerëve. Për shembull, me qëra fjala për mangësit, në ditën e parë të Gjelsës, sektori i mikpritjes nuk e kishte bërë llogaritje të saktë për pjesëmarrjen. Një ditë më përpara më kishin thënë se do të bënin ushqim për 22.000 veta, ndërkohë atë ditë u përgatit vetëm për 20.000 veta. Edhe për këtë arsye, sipas atij sektori, 2.000 veta nuk kanë ngrënë bukë, edhe ata pastaj kanë kërkuar falje. Megjithatë, mysafirët
kishin ardhur me qëllim që të dëgjonin xhelsen, që ta ndiqnin xhelsen. Edhe atë ditë, edhe në ditët në vazhdim, nëse kishte ndodhur ndonjë mangësi, askush nuk u ankua. Edhe madje u përpoqën të qetësonin të tjerët. Një zotëri më shkruaj që ai ishte në një rast të gjatë për të marrë ushqim, edhe pas një pritje të gjatë, atyre se pari u tha që po vjen ushqimi, është rrugës, më pas u tha që jo, ka mbaruar ushqimi, nuk po vjen. Ky zotëri thotë që unë po zemrohesha shumë për organizatorët. Dhe ndërkohë një nga radhët doli dhe më tha mua, elhamdulillah, ushqimi ka mbaruar. I thash, çfarë po thua? Më tha se kam këto koret e bukës, koret e thata, hajde, i ngjojmë këto në ujë edhe t'i ham. Po të kishim gjetur ushqimin, bukën, nuk mund të plotësonim dot këtë praktik profetike. Hajde e bëjmë kështu. Ky zotëri që po më shkruante, thot se duke e parë këtë, jo vetëm që mu largua zemrimi, por u turpërova. Se përse u zemrova për këtë gjë? U emocionova shumë. Se si Zoti i Madhrishëm i ka dhënë këtij xhamati, në çfarë njerëzish të mirë i ka dhënë këtij xhamati, pra me xhamatit të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Pra, edhe organizatorët duhet të jenë mirënjohës ndaj mysafirëve për virtytet e tyre të larta. Këtë herë organizatorët kemi parë një gjë të mirë nga organizatorët që në vend domethënë që nuk kanë fshehur dobësitë e tyre, por i kanë treguar sepse i kanë vëzhguar. Madje Azuri thotë se por jo, nuk mjafton vetëm kaq. Këto dobësi, këto mangësi duhet i shkruani, duhet i shënoni në librin e kuq tuaj, edhe në vitin e ardhshëm të bëni planifikime më të mira që t'i anashkaloni këtë mangësi. Bashkë me këtë dua t'ju them edhe këtë, që vendi ku është mbajtur xhelsa, si duket që maksimumi mund të mbajë 18 ose 20.000 veta, dhe jo më shumë. Dhe alhamdulillah tani xhamati po rritet. Dhe kështu që duhet të kërkoni në një vend më të madh se sa ky. Ose të paktën, nëse dëshironi të ftoni mua, ky vend patjetër është i pamjaftueshëm. Për këtë arsye, mendoni patjetër për këtë çështje. Organizatorët ato mangësi që më kanë treguar disa në fakt ankesat më kishin ardhur edhe për këto gjëra, edhe për këtë arsye këto gjëra janë reale. Nëse dikush tjetër ka ndonjë ankesë tjetër, le ti shkruaj organizatorëve në mënyrë që vitin e ardhshëm të përmirësohet. Së pari, ankesa e parë është që mysafirët arab nuk kanë pasur ushqimin e duhur. Ushqimi i tyre ishte pikant dhe këtë duhet ta rregulloni. Ankesa e dytë ishte mangësia në pra ushqimi ishte i pakët, këtë ju kam treguar. Edhe një tjetër që një herë ushqimi erdhi me vonesë. Problemi ishte që ushqimi përgatitej këtu, ndërsa aty ku po bëhej xhelsa është 30 kilometra larg. Dhe një ditë kamioni i ushqimi që do të shkonte në sallën e burrave, gabimisht shkoi drejt sallës së grave. Dhe kështu që burrat mbetën pa bukë për pak kohë. Sidoqoftë, kjo nuk u bë keq. Burrat nëse mbeten pa bukë për një farë kohe, nuk ka problem. Gratë dhe fëmijët nuk duhet të mbeten pa bukë. Pastaj një tjetër ankesë është nga organizatorët që nuk kemi vullnetar për ushqim. Unë mendoj që kjo ankesë nuk vlen, sepse xhamati ka plot vullnetar. Ju duhet të kërkoni vullnetar, dhe xhamati ka plot njerëz të zellshëm për të shërbyer, por ju nuk mos e merrni kriterin që të gjeni vetëm ata njerëz që ju pëlqejnë.
Një ankesë tjetër është për tualetet, njerëzit për shkak të numrit pakët të tualeteve, njerëzve u është dashur të qëndronin në radhë, disa njerëz ishin edhe të sëmurë dhe kështu që në disa raste situata ka qenë akoma më keq. Dhe për këtë arsye, unë një ditë përpara i kisha pyetur organizatorët që a keni të mjaftueshëm tualetet apo jo. Edhe mua më kishin thënë se po, kishin të mjaftueshme. Në të ardhmen duhet të mendoni për një sistem shtesë të përkohshëm. Një tjetër ankesë është që audio nuk ishte në kuzhinë, edhe kjo duhet rregulluar. Ata vullnetarë që nuk mund të merrin pjesë në sallë, ata duhet i dëgjojnë programet e gjelsës tek shërbimet e tyre. Një tjetër ankesë është që në pjesën e mbrapme të salla e burrave, zëri nuk ishte i qartë. Atëherë kur po mbaja hutben edhe fjalimet e mia, mua më ishte thënë se nga fundi zëri ishte qartë, ishte pak i keq, por më pastaj u përmirësua. Pra, kështu që u bë një përmirësim më vonë në këtë drejtim. Po ashtu, për arabët ka pasur sistem përkthimi, mirë po ata nuk ishin njoftuar për këtë, dhe për këtë arsye kur më takuan mua, ata thanë se nuk e kanë dëgjuar dot hutben e xumas. Atëherë mungesa ishte njoftimit, kështu që ju që në hyrje duhet të keni një njoftim që keni përkthime në këtë gjuhë, edhe në këto vende do të merrni radiot e përkthimit. Tani do t'ju tregoj disa përshtypje të mysafirëve dhe po ashtu edhe të gazetave. Edhe kjo na tërheq vëmendjen për temën e falënderimit, se si Zoti i Madhrishëm vetë i bën përshtypje në zemrat e njerëzve. Përpjekjet tona janë pothuajse hiq përpara këtyre rezultateve. Së pari do t'ju tregoj disa përshtypjet e ahmedianëve të Sirisë, të atyre ahmedianëve që për herë të parë morën pjesë në xhelsa. Dhe lirisht patën mundësi të adhurojnë Zotin e Madhrishëm, sepse aty ku ishin ata kishin pasur shumë shtrëngesa dhe kanë kaluar për shumë vjet, kanë kaluar një jetë shumë të vështirë midis mokrave të mullirit. Një ahmedian thot se ai e kishte për herë të parë Xhelse Salana, dhe kur erdhi tha, edhe kur e pa kalifin e kohës, tha për herë të parë ndjeva sikur kam hyrë në Islam. Gjëja e më e rëndësishme që kam pasur në jetën time, thot, se namazi im tashmë është me plot ndjenja dhe emocione. Ky është ndryshimi që çdo ahmedian duhet ta ketë pasi të marrë pjesë në Xhelse Salana, dhe këtë ndryshim ta ketë për gjithmonë. Ai thot se kishte marrë edhe një jo musliman kanades që ishte me gjithë bashorten. Ai ishte i krishterë më përpara, por tani u bë ateist. Pasi mori pjesë në xhelsa, dëshmoi se kur në jetën e tij nuk ka parë një mbledhje kaq miqësore dhe me kaq shumë dashuri. Dhe i erdhi mirë që e kuptoi Islamin, Allahu ja hap zemrën, që po ashtu që një ahmedian sirian, Haji Abdullah Sahibi, thot që 3 ditët e xhelsës ishin të tilla që kur nuk mund t'i harroj në jetën time. Ishte mbledhja më e bukur e jetës time, ku kam parë njerëzit më të mirë sipas përvojës sime. Organizimet kanë qenë të jashtëzakonshme, ishte marrë parasysh çdo gjë, madje edhe argëtimi i fëmijëve. Atmosfera e xhelsës ishte plot me vëllazëri dhe dashuri. Mira njerëz lëviznin edhe transportoheshin
ushqeheshin, kjo në vetvete është një organizim shumë i madh. Pastaj thot fjalimet dhe përkthimi i fjalimeve ka qenë mjaft i lartë, edhe kjo thot se unë kisha bërë ftesë një ekipit gazetar, edhe ata morën pjesë, edhe ata u befasuan, sidomos nga fjalimi i fundit përmbyllës të kalifit të kohës. Shkruan ai, thotë që për ta ishte e habitshme dashuria e ahmedianëve për udhëheqësin e tyre. Po ashtu Abdul Qadir Sahibi thotë se ishte hera e parë që kam parë gjelsen dhe u habita se sa e madhe është puna e saj. Si çdo vullnetar punonte tamam si bleta, heshtur azi dhe me përpikri të plot. Çdo kush donte që të jepte ndonjë detyrë, sidomos kur ai vullnetarët kuptonin se un jam arab, ata silleshin akoma më mirë me mua. Një Wali Mustafa Sahiba, zonja Mustafa Sahiba thotë që pavarësisht se numri ishte kaq i madh i njerëzve, gjelca ishte jashtëzakonisht e organizuar. Mas shumti thot zonja që dëshmova spiritualitetin në fytyrat e njerëzve. Allahu bëf që ky spiritualitet të mbetet përgjithmonë në fytyrat e ahmedianëve. Thot unë i falenderoj të gjithë vullnetarët dhe organizatorët e kësaj gjelse, me bekimin e Zotit na është shtuar shumë spiritualiteti, thot. Salma Gjubuli Sahiba thot se organizimi i gjelsës, nga organizimi i gjelsës mund të themi se xhamati është si një trup i vetëm dhe të gjithë janë perla në një pej. Kemi parë njerëz të racave, të kombeve, të gjuhëve të ndryshme, mirë po të gjithë së bashku kishin një synim që të përçonin mesazhin e Islamit dhe të paqes. Hussein Abidin Sahibi thot se momentet që kam kaluar në Gjelsa Salana ishin momentet më të bukura të jetës time. Kam parë disa herë Gjelsa Salana në televizion dhe lutesha, o Zot, edhe mua më jep ndonjëherë mundësi që të jem pranë kalifit të kohës, por asnjëherë nuk mund të imagjinoja që Zoti i Madhrishëm kaq shpejt do më plotësonte lutjen edhe do më jepte më shumë se sa që kisha lutur. Thot që unë isha ulur shumë përpara podiumit të gjelsës, edhe në atë kohë vetëtimthi më përshkuan gjitha ato pamjet jashtëzakonisht të dhimbshme që kam kaluar në Siri dhe në Turqi gjatë luftës. Edhe atëherë zemra mu mbush plot nga falënderimi ndaj Zotit dhe i thash Zotit sa i madh që je. Ishin ato ditë kaq të dhimbshme e tani është ajo ditë që unë jam ulur përpara kalifit të kohës. Ky është bekimi i madh i Zotit. Një tjetër mysafir nga Siria, Faraz Sahibi, thot që për herë të parë kam marrë pjesë në Gjelsa Salana e xhamatit. Duke parë kaq shumë njerëz jam tronditur. Më duket se përkthyesi ka përdorur një fjalë të gabuar, tronditje. Ai duhet të ketë shprehur dashurinë. Është një shprehje në fakt. Pra, thot që këta njerëz nuk ishin vetëm nga Kanadaja, por ishin nga vende të ndryshme. Kishin përkisnin kombeve të ndryshme, gjuhëve të ndryshme, racave të ndryshme, edhe përdore teknologjia më e lartë dhe sistemi, organizimi ishte i lartë, siguria ishte e lartë, bindja ishte e lartë. Edhe ajo që më bëri përshtypje më së shumti ishte prania e kalifit të kohës dhe fjalimet e tij, nga të cilat unë kam përfituar të 3 ditët. Pra, këto ishin disa nga përshtypjet e atyre ahmedianëve që për herë të parë morën pjesë në gjalsa. Ishin kryesisht ata që erdhen nga Siria për shkak që mërguan nga Siria, do të them. Do t'ju tregoj disa përshtypjet e disa edhe të jo ahmedianëve. Si Zoti hap rrugët e tabligut.
konsulli gjerman vetëm para pak javësh erdhi këtu në Kanada edhe thotë që un kam udhëtuar shumë vende të botës, por nuk kam marrë pjesë ndonjëherë në një mbledhje të tillë ku kam dëgjuar fjalim jashtëzakonisht të përsosur të kalifit, fjalimin përmbyllës. Thotë që kam parë që vizioni i tij është shumë pozitiv dhe shkruan rreth meje se ka përshkruar islamin e real, i cili jep mesazhin e paqes, dashurisë dhe drejtësisë, sikur media të jepte kaq mbulim siç i jep Irakut, Bagdadit, Irakut dhe ISIS-it, ajo do të vendoste paqen në botë. Kalifi juaj thotë është mesazheri i paqes. Çdo fjalë e tij ishte e bazuar mbi vërtetësinë edhe ishte një themel për paqen në botë. Edhe unë thotë do ta përhap këtë mesazh. Pra, kështu edhe të tjerët po bëhen mesazher, ambasador të xhamatit. Një tjetër është deputet Gjudi Sahiba, zonja Gjudi Sahiba, ju këtu që e banoni këtu e njihni. Ajo thot se kalifi juaj ju ka dhënë një detyrë duke marrë parasysh situatën globale dhe ajo detyra është dashuri për gjithë, urrëtie për askënd. Edhe ju ta përhapni këtë mesazh. Dhe predikimi i tij që muslimanët dhe jo muslimanët të ndërtojnë ura komunikimi dhe të punojnë me drejtësi dhe po të mos e bëjnë këtë do të jetë e afër lufta e tretë botërore, edhe kjo po duket shumë qartë. Njerëzit e thjeshtë dhe politikanët duhet të bashkëpunojnë, vetëm atëherë mund të ketë paqe bota. Çdo kush nga ne, qoftë musliman, qoftë jo musliman, duhet ta përcjell mesazhin e kalifit të kohës në mënyrë që njerëzit të kuptojnë se veprat e terroristëve nuk kanë asnjë lidhje me islamin. Edhe madje ata dëshirojnë ta njollosin islamin. Një mysafir që përfaqësonte kishës Seven Days Evangelist, pra evangeliste 7 ditë, thot që mua më erdhi mirë që kalifi i kohës, kalifi i Mesiut premtuar ka treguar mesazhin, ka dhënë mesazhin e paqes. Është detyra e xhamatit që ta përçojnë këtë mesazh. Media duhet ta dëgjojë këtë mesazh sepse ky është Islami i vërtet. Një kryetar i bashkisë nga Belizi kishte marrë pjesë në xhelsa, ai ishte edhe në Angli, në xhelsën e Anglisë. Ai thotë se kam mbresuar nga fjalimi i kalifit të kohës, ashtu siç ka ndriçuar ai në marrëdhëniet ndërkombëtare të botës së sotme. Më duk që ai nuk ishte vetëm udhëzues për ahmedianët, por për të gjithë botën. Fjalët e tij janë mbreslënëse, edhe unë nuk i mund t'i harroj dot, thot. Një tjetër mysafir i cili gjithashtu është kryetari i një bashkie, pra, thot se mesazhi për ne nga xhelsa është që ne të shtohemi në spiritualitet, të përparojmë në spiritualitet dhe të kemi mirësjellje ndaj krijesave të Zotit, pavarësisht nga fetë dhe racat e tyre. Mesazhi i kalifit të kohës është për të mbajtur mend që ne duhet përpiqemi për të vendosur paqe në botë. Çdo kush nga ne e ka detyrën e vet për të luajtur rolin e tij në rrethin e tij. Nga Brampton ishte një mysafir. Ai thotë se un kam marr një mesazh kryesor nga xhelsa që të bëj përpjekje për të vendosur paqe. Një tjetër mysafir thot se fjalimi i fundit, pra i përmbyllës i kalifit, ishte i jashtëzakonshëm. Nuk kam fjalë për ta përshkruar atë. Një zonjë që gjithashtu është deputete, Jasmin Ontësi, pra zonja Jasmin Ontësi,
nëse kam shqiptuar sakt emrin e saj, thot se kam dëgjuar ligjratën e kalifit që ai e ka mbajtur në sallën e grave dhe për mua ajo ishte mbreslënëse, sidomos ajo që tha ai se nëna është baza e një familjeje dhe e cila e jep forcë gjithë shoqërisë. Një zonjë Mary Lane që thot se ishte hera e 9 që po merrte pjesë në xhelsa, por prap thot isha prisja me padurim që të dëgjoja fjalimin e kalifit tuaj. Kam parë këtu gjithë secilin duke respektuar njëri tjetrin. Të gjithë kishin parasysh rëndësinë e xhelsës, siguria ishte e lartë, sistemi fonisë ishte shumë i lartë, monitorët e videove ishin shumë cilësor. U gëzova shumë kur pash radiot e përkthimeve, sepse pa këto pjesëmarrja jon do të shkonte kot, sepse ne nuk mund të dëgjonim fjalimet e kalifit tuaj. Si gjithmonë, thot, jeni treguar mjaft mikpritës, edhe pse ne nuk i meritojmë gjitha këto ndërime. Për këtë ju jemi mirënjohës, thot. Mira Ahmedian të mbushur me dashuri në kanë bërë përshtypje shumë të thellë, edhe kjo pamje thot që ishte e kundërt e atij negativiteti që është krijuar midis Evropës dhe vendeve arabe. Në Xhelsa Salana gjithë mysafirët që vinë, alhamdulillah, me bekimin e Zotit, kthehen me përshtypje të larta. Mysafirët erdhen edhe nga jashtë Kanadas, disa një dy ju kanë përmendur, edhe shumë të tjerë ishin, të gjithë janë kthyer me përshtypje të larta, sidomos ata që vinë nga Amerika Qendrore dhe Amerika Jugore, edhe kur shikojnë atmosferën e xhelsës, e kuptojnë të vërtetën e Islamit dhe atyre u largohen keqkuptimet që ata kanë krijuar rreth tij. Dhe në këto vende xhamatet tona, nga që janë të reja, sapo xhamati ka hapur misionin aty, në disa vende shumë pak ahmedian ka, vetëm para 2-3 vitesh filloi përpjekja. Në disa vende ka vështirësi për hapjen e xhamatit, edhe kur vinë zyrtarët e lartë atyre shteteve dhe kur e shikojnë realitetin e xhamatit, atëherë ata kur kthehen japin kontributin e tyre, edhe kështu xhamati i hapin rrugët e tabligut. Këta mysafirë të tillë pra më shumë vinë në Angli, në xhelsën e Anglisë, por këtë herë kanë ardhur edhe këtu. Në këtë mënyrë xhelsa hap rrugët e reja të tabligut, sidoqoftë. Xhelsa Salana nuk është mjet vetëm për tanët, për spiritualitetin e tyre, por është një mjet shumë i fuqishëm edhe për të tjerët, për të treguar fytyrën e vërtetë të Islamit, fytyrën e bukur të Islamit, jo vetëm atyre, po edhe gjithë botës. Nga vitet e fundit ku situata globale është përkeqësuar, situata e vendeve islamike është përkeqësuar, kjo e bëri median që t'i kushtohen të vëmendje edhe xhamatit ton. Se pari duhet të them se ky është bekimi i Zotit, që Zoti i Madhërisëm vetë i tërhoqi vëmendjen medias, sepse më përpara ne i thoshim mira herë, por ata nuk vinin. Së dyti, të rinjt e xhamatit të Kanadas kanë bërë mjaft përpjekje, kanë zgjeruar, alhamdulillah, kontaktet e tyre në media. Dhe shumica në këtë ekip janë të rinj. Kanë bërë mjaft përpjekje për të zgjeruar kontaktet e tyre me median. Unë nuk e dija këtë gjë, që në Kanada të rinjt tanë
kanë përparuar kaq shumë dhe kanë dhënë kontributin e tyre deri në këtë nivel. Vetëm kur erdha këtu e pash që alhamdulillah, mashallah, të rinjt po punojnë me shumë përpjekje. Shumica të rinjt i kanë parë kështu. Ky është një tabligh që të rinjt tanë po bëjnë përmes medias. Janë mjaft të zellshëm, disa kanë kontakte edhe me gazetat shumë të fuqishme, edhe me kanale të fuqishme televizive. Disa televizione dhanë mbulim mjaft të mirë, por disa të tjerë thanë që ne nuk kemi interes për fen. Për këtë arsye nuk do të bëjmë mbulim për xhamatin tuaj, ose thoshin se çfarë na duhet neve që ju ka ardhur kalifi juaj. Nuk na duhet. Disa të rinj janë shqetësuar nga reagimi i tillë, por edhe Zoti i Madhërisëm bëri punën e vet për t'u forcuar besimin të rinjve tanë. Ka krijuar vetë mjete. Për shembull, një gazetë apo një kanal kur xhamati e kontaktoi, ata u treguan të pavëmendshëm dhe thanë se jo, nuk do të vim. Ky i ri, pra Ahmedian i ri, mendonte se i kishte dëshirë të sillte atë media në gjelsa, në mënyrë që ata të kuptonin islamin e vërtet përmes xhamatit musliman Ahmedia. Dhe si që thash, Allahu po bënte punën e vet. Ky kanal pas pak kohe donte të jepte një dokumentar, donte të përgatiste një dokumentar për refugjatët sirian. Kur ata nisën kërkimet e tyre, rastësisht, madje duhet të them se ishte caktimi i Zotit, ata takuan një Ahmedian sirian. Pra ata takuan një sirian, ai ishte Ahmedian. Ai tha se ne po bëjmë mbledhje aty, hajdeni edhe të takoni plot sirian atje. Edhe aty do bisedojmë. E në këtë mënyrë edhe ajo media e cila më përpara kishte refuzuar të vinte në xhelsa, u detyrua të merrte pjesë. Pra Zoti i Madhërisëm vet po hap rrugë të reja që njerëzit të njohin xhamatin. Edhe media në ditët e sotme ka një rol shumë të fuqishëm. Edhe përmes saj, alhamdulillah, xhamati po njihet. Ata Ahmedian që punojnë në këtë drejtim, dua t'u them atyre që të bëjnë përpjekje edhe më shumë, por edhe më shumë për ulësi. Gjithmonë mbani mend, gjëja më e rëndësishme është bekimi i Zotit. Nëse ai do të jetë ai do të na shoqërohet, puna jon do të bekohet. Për këtë arsye duhet ta kërkojmë bekimin e Zotit. Disa media ose gazeta, kanale, televizione, radio kishin ardhur që ditën e parë, pra ditën e xumas, pastaj u zhvillua edhe një konferencë shtypi, bën edhe një intervistë të shkurtër. Edhe këto gjëra alhamdulillah dhanë mjaft mbulim. Edhe xhamati u njoh, mësimet e xhamatit, mësimet e islamit të vërtet janë përhapur. Atyre u kam treguar, u kam dhënë mesazhin e Mesihut Premtues sallallahu alaihi wasallam. Unë gjithmonë përpiqem që në intervistat e mia, duke treguar situatën aktuale të botës, mundohem të sjell bisedën tek profetësit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj me ardhjen e Mesihut të Premtuar alaihi salatu wasallam, në mënyrë që njerëzit, bota, ta kuptojë islamin e vërtet. Sidoqoftë, mbulimi që ka bërë media, përmbledhja e saj është që 3 gazetat më të mëdha të Kanadas, Toronto Star, The Globe and Image, The Globe and National Post, këto 3 pra kanë dhënë mbulim të gjerë. Përmes tyre 3.9 milion njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit. Përveç tyre 25 gazeta të tjera, edhe ato janë të mëdha, 500.000 njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit, edhe pastaj 8
gazeta të urdus, 10 të spanjishtës, 3 të arabishtës, 3 bengali dhe 3 punjabi. Këta 300.000 njerëz pra kanë marrë mesazhin e xhamatit përmes këtyre. Radio më e madhe e Kanadas, 680, lajme 680, ka dhënë mbullim të gjerë xhelsës, 2.5 milion njerëz e kanë marrë mesazhin e xhamatit përmes kësaj radioje. Rrjetet sociale, Twitter, Instagram, Facebook dhe Periscope, më shumë se 200.000 njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit përmes rrjeteve sociale. Televizionet CTV, Global TV, City TV, Rogers TV, CBC edhe 16 televizionet të tjera kanë dhënë mbulim në lajmet e tyre. Kështu 250.000 njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit dhe sidoqoftë gjithsej mund të themi se përmes televizioneve 6.6 milion njerëz, ndërsa përmes gazetave 2.8 milion, përmes radios 3.5 milion e përmes rrjeteve sociale 2.8 milion njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit dhe kështu 16 milion njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit. Sikur të bëjmë edhe një llogaritje më të rezervuar, 10 milion njerëz të paktën kanë marrë mesazhin e xhamatit. Ato lajme që un kam ndjekur, që i kam parë, i kam lexuar, kam vënë re që ata kanë dhënë lajmet me ndershmëri të plot. Kështu që kjo është puna e Allahut që ai po bën, alhamdulillah. Dhe kështu xhamati po njihet dhe po ashtu bashkë me këtë, kjo gjë duhet të na kthej, duhet të na tërheqë vëmendjen që ne të mos gëzohemi vetëm me kaq, por të shtojmë spiritualitetin ton, të forcojmë lidhjen ton me Zotin dhe të kujtojmë të keqe çdo gjë që Zoti i Madhërisëm ka thënë se është e keqe dhe të veprojmë për çdo gjë për të cilën Zoti i Madhërisëm na ka porositur. Nëse Allahu i Madhërisëm na jep mundësinë e shërbimit, atëherë ky është vetëm bekimi i tij. Këtë kështu duhet ta kuptojmë. Edhe gjithë përgjegjësit dhe shërbyesit leti përmbushin përgjegjësitë e tyre me takva dhe gjithë pjesëmarrësit e xhelses gjithashtu duhet të bëjnë analizën e tyre që a i kanë sjell ato që kanë dëgjuar në xhelsa, a i kanë sjell në jetën e tyre, në pjesë të jetës së tyre apo jo, ose apo përpiqen për këtë gjë apo jo. Bëni edhe analizë që se si ne duhet të kemi mirësitë vazhdimisht, pra në mënyrë të përhershme. Vetëm kështu bëhet falënderimi i vërtet i Zotit. Nuk duhet të bëjmë një falënderim kalimsi. Këtë gjë duhet ta kemi parasysh dhe pikërisht kjo është ajo për të cilën Zoti i Madhërisëm na shton edhe më shumë bekimet e tij. Allahu i Madhërisëm çdo ahmedian që të veprojë në këtë mënyrë, të gjithë ahmedianët në kuptimin e vërtet të fjalës ta njohin Zotin i Madhërisëm dhe ta krijojnë lidhjen me të. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر